Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Në videon e sotme do ju marr me vete sepse do bëhemi gati për të shkuar për herë të parë në Shqipëri. Kam disa blerje për të bërë, kam disa gjëra për të dërguar, kam disa gjëra për të marrë, kështu që thash pse jo, mos t'ju marr me vete. Ora është 9, e kemi filluar ditën sot që në orën 6:30, sepse nuk fjeti më. Dhe ora është 9, dalesa e parë që do bëj është në post, sepse do dërgoj dhurat një pompë të Momkozit tek një ndjekse ime e cila sapo është bërë mami. Momkozi më dërgovi 2 pompa të ndryshme, një M9 është kjo dhe një Air One. Dhe duke qenë se të dyja janë të mira dhe mua të dyja më pëlqejnë, po nuk kam se mbaj kaq shumë pompa, thash t'i bëj një të mirë dikujt. Edhe ta dërgoj si dhurat, duke qenë se pompat e Momkozit janë shumë të mira, por të shtrenjta, duke qenë se janë të mira. Kështu që jo të gjithë do i blinin, edhe unë nuk e di nëse do ta kisha bler, nëse nuk do ma kishin dërguar për bashkëpunim, jo sepse nuk e ka vlerën e madhe, por duke qenë se unë për shembull nuk e dija në fillim që Kiani do pinte me biberon apo jo, dhe tani siç e dini është pak e vështirë, vetëm kur Stefani është vetë në shtëpi e merr shumë rrallë, dhe unë po e mbaj njërin nga pompat e Momkozit për rezervë kur të kthehem në punë, që të pompoj për Stefanin për çdo rast nëse ai do ketë aq shumë uri, besoj të ta marrë, shpresoj, s'kemi çfarë të bëjmë. Dhe pompën tjetër do t'ja dërgoj një vajze që ta bëj të lumtur. Kështu që fillimisht shkojmë tek posta. E kam postën këtu. 5 sekonda në këmbë. Djali po flet, kështu që po e le makinën ndezur, po e mbyll, edhe po shkoj me vrap ta dërgoj, edhe erdhi. Pompa u dërgua. Ndalesa e radhës është ky stacioni këtu i postës, sepse si duket, posta ka qenë te shtëpia ime dhe s'më ka gjetur mua që s'ka mundësi se aty kam qenë, dhe kishin lënë një letër që të vija ta merrja paketën pikërisht këtu. Ja ku kam letrën, kështu që duhet të skanohet ky kodi. Dhe shkoj ta marr, për që nga një burrat. Schönen Tag gleichfalls. Kian flet për 7 palqefe. Ndalesa e radhës është tek do shkoj të takoj një ish kolege, shoqen e punës Katrin, mbase keni parë nga videot e mia. Dhe aty te qyteti i saj, është diku te 20 minuta larg qytetit tim, ka edhe disa dyqane që mua më duhet i shikoj. Në datën 9 motra ime ka datëlindjen, kështu që do shikoj, është një buskuq që ajo e ka shumë qef nga DM-i, është një buskuq shumë 24 orësh, po është shumë i mirë, nuk është se ngelet kështu copa në puzë, siç e dim zakonisht buskuqat. Dhe do ja marr në base edhe ndonjë gjë të vogël tjetër, ose ndonjë palë bijuteri, ose ndonjë parfum. Siç e dini është edhe domethënë në datën që ne do shkojmë, është 6 me 13 mars. Kam bërë kastile për të shkuar në këtë datë që edhe në 8 mars të jem me mamin tim, sepse dini tani që jam bërë mami e vlerësoj nuk e di 10 ose 100 fish më shumë mamin tim për vështirësinë e kohës që kam pasur, dhe prap ja kanë dalë të na rrisin të paktën. Unë jam e lumtur për fëmirin që kam pasur dhe për ato kujtime që kam dhe për rritjen që mami më ka bërë, edhe babi patjetër. Dhe mendova që të shkoj në datën 6 dhe në datën 8 është pra 8 marsi, jo festa e nënave, po festa e femrës, dhe këtë gjë dua patjetër që t'ja vë mami në dukje, sepse si nën, ajo atëherë ka pasur punuar edhe në shkollë, sepse nuk kishte leje lindje, dhe mua më merrte në klasën e saj me krevat, bebe.
vetëm që të vazhdonte punën. Nga ana tjetër ne unë kam lindur pra vi nga një fshat i vogël i Mokrës që quhet Golik. Dhe patjetër që atje gjëja kryesore ishte të kishe toka, të mbyllje toka, të kishe lop, dhe mami im ishte mësuese. Kishte 3 fëmijë dhe ne të 3 jemi fëmijë për shembull nga 2 vjeç. Pra motra ishte 4, vllai ishte 2 dhe unë isha e porsa lindur. Dhe ajo kishte lopën, kishte arat, kishte digjon të laj, të fshisë, atëherë s'kishte as lavatriçe, as lavastovilje, as dush, çdo gjë të ta laje edhe fëmijët me korit. Kështu që një vështirësi shumë e madhe dhe ja ka dalë si femër të vazhdonte karrierën e saj si mësuese, ja ka dalë si grua, ja ka dalë si mami, ja ka dalë si bi, kështu që doja patjetër të shkoja. Dhe në datën 9 po ashtu është datëlindja e motrës time. Dhe kështu që i kemi të gjitha bashkë. Në datë 14 ka datëlindje vllai, prandaj dhe vendosa që në datë 13 të kthehesha, sepse vllain e kam për momentin këtu në Gjermani. Kështu, tani shkojmë te Katrin dhe kur shkojmë në shtëpi do t'ja u tregoj patjetër çfarë bleva për në Shqipëri. Dhe paketa që mora do ja u tregoj si haul. Janë gjëra për bebin, ja u tregoj si haul në një video që gja e kam nisur dhe e kam lënë gati të përfunduar që t'i shtoj vetëm këtë pjesën e haulit. Sepse çdo video patjetër që bëhet me plan që të mbushet minutazhi, të mbushet mos të jetë e mërzitshme, pra mos jetë vetëm një gjë, dua që të ketë shumë gjëra në video. Dhe kjo qesja do ta çpaketoj dhe do t'i bëj haulin tek videoja që do publikohet mbase në 4 mars, që është data sot? Do publikohet sot, mbase ose në 5 mars. Kështu, jam shumë e lumtur që do shkoj në Shqipëri, sidomos edhe me Kian. Kur ishim në Maltë, shijuam shumë herë më ndryshe pushimet dhe jam shumë e sigurt që edhe po gradecin vendlindjen, detin, do thoja, liçenin, do ta shijojmë shumë herë më ndryshe, do shkojmë patjetër edhe në Korçë. Jam vërtet shumë e lumtur. Edhe koha këtu është diellti që shikoni, gjë që më motivon akoma dhe më shumë të jem më e lumtur, po edhe në Shqipëri koha është shumë e mirë, kështu që zot faleminderit, mezi po më pritet për pranverën dhe për verën. Pastaj do shkoj në punë. Mbaruam blerjet, nuk gjeta të gjitha gjërat që më duheshin, po do t'i kërkoj në një vend tjetër. Ndërkohë që kemi ardhur në një kafe për të ngrënë mëngjes, shikoni sa bukur që është. Kam takuar shoqen time dhe kemi marrë për të pirë. Kiani sapo pivi racionin e tij të lattes, kurse mami piu latte macchiato. Kemi parashikuar mëngjesin, po presim mëngjesin dhe pastaj do shkojmë në qytet. Në këtë kohë super të bukur, ishte gjunaf mos të bëja një ndalesë në qytet. Dhe kam për të marrë në një nga farmacinë më të vjetra të Gjermanisë, një vaj që është për lindjen e dhëmbëve, që ja lyen baby tek faqet. Edhe në fillim isha edhe unë skeptike që mendoja se ka mundësi që do bëj punë kjo. Por pastaj lexova që lëkura e bebave është aq e hollë dhe aq e ndjeshme sa që e përthit këtë vajin me ato substanca mjekësore që ka brenda nëpërmjet lëkurës dhe është shumë herë më mirë për bebat se sa ai kremi që ju fut në gojë nga dhëmbët, pasi kremi është i shijshëm dhe bebat pastaj ndonjëherë bëjnë kot, sikur kanë dhimbje dhëmbësh, vetëm që të marrin këtë kremin nga goja. Kështu që sa bëra asgjë, të shkoj të marr në farmaci këtë vajin. Dhe kapele nuk gjeta për djalin, se në Shqipëri duhet të ketë diell dhe dua që ta mbroj. Por do shkoj në 1-2 dyqane të tjera që janë për fëmijët këtu dhe mbase do ta gjej aty. Qyteti është shumë i bukur në diell. Më pëlqen shumë Trieri ku jetoj. Është shumë romantik. Djalin ma zuri gjumi në makinë dhe pastaj zgjova se duhet ta vija te karroca. Tani kam shpresa që do flej prap, inshallah. Nëse jo, do ta kthejmë këtu, të bëj tummy time. Edhe voilà.
bërë një xhiro të vogël nga parku dhe tani ka marrë do këtu tek Tiken Max që të shikoj mos që këtu ndonjë kapele kotiane. Është vërtet e vështirë për të gjetur atë që dua, sepse këtu kemi akoma gjërat për dimrin dhe akoma nuk kanë dalë gjërat e verës. Mirë, po do shikoj njërë këtu dhe pastaj do marr, nuk e di mbasi do pide ndonjë kafe në qytet sepse koha është shumë e bukur dhe Kiani po flash mirë sa nuk e kemi ide. Sa jam e motivuar të ulem diku të shijoj diellin. Edhe me djalin e vogël, që deri tani vetëm ka vjetur, nuk e ka shijuar fare diellin. Të shikoj. Nuk kam ndonjë plan, por si të shkoj në shtëpi kur mund të riverdall. Nuk gjeta asgjë nga ato që doja, kështu që vetmja zgjidhje është Kik, ku edhe gjeta atë kapele para ca ditësh, mos ndoshta gjej ndonjë ngjyrë tjetër. Kështu që nuk më harxoj kohë këtu vërdall, duke qenë se Kiani mund të zgjohet tani se këtu është shumë nxehtë, edhe ai është i vetë shumë ngrohtë. Kështu që më mirë po shkoj në farmaci, të mbaroj gjërat që më duan. Mbase marr makinën dhe dalim mbas dite nga lumi, dhe mbase ulemi atje në ndonjë kafe. Kik kam edhe tek vendi ku unë jetoj, kështu që nuk më duhet të shkoj këtu në qytet, te dyqani Kik. Dhe do përpiqem që tiki direkt, mos të harxoj kohë nëpër dyqane, por të shijoj diellin. Dhe kështu, çfarë bleva, të gjitha do t'ja tregoj në shtëpi. Mirë që nuk gjeta gjë këtu, sepse për të shkuar te kasa këtu për të paguar është një radhë shumë e madhe këtu te Tiken Max. Kjo është vetëm një gjë që nuk më pëlqen, sepse në Tiken Max ka shumë gjëra që nuk janë të sistemuara dhe te kasa ka gjithmonë një radhë shumë të madhe. Nuk e kuptoj as vetë pse erdha këtu, por nuk e di, më tha trori një. Kështu që ikim. Kian po fle akoma në karrocë, edhe unë kam daluar diku, kam marrë patate të skuqura me majonezë dhe ujë, sepse u lodha duke bërë xhiro. Ai akoma fle, ka gati 2:30. 3 orë tani. Kështu që ula këtu që ta shijoj. Dhe më duket se pikërisht tani që më erdhën gjërat, ai u zgjua. Kështu që po e marr të shijoj një çik diellin. Po jetojmë living our best life. Ngrizi, ngri, nuk lejohet këtu. So cute. Sa po mbarova së ngrëni dhe shikoni, Kiani po shikon qytetin. Dhe mami po e shtyn, e lë kështu me bark, i ve kapelen edhe shijon komplet qytetin. Dhe njëre ullë kokën se lodhet, por në të shumtën e rastës është shumë kurioz. Dhe tani po shkojmë tek makina. Shkoj pëllumbat, mami! Shkoj pëllumbat! Ishte një ditë shumë e bukur sot. E kam shijuar shumë. Mirë, dhe tani në supermarket, në Lidl, sepse po kërkoja diçka për të gatuar, dhe mora laks ose salmon në Shqip. Dhe tani po kërkoja ndonjë salcë që t'i përshtatet, po do shpik ndonjë salcë në shtëpi. Perime kam në shtëpi, kështu që do ta bëj me perimet që kam në shtëpi. Tani me qenë se jam këtu, po shikoj këtu mos ka ndonjë gjë të mirë për djalin, të ta marr me vete në Shqipëri, ndonjë loj për rrugës. Dhe po shikoja që pas ka shumë çorape në ofertë, në gjitha bashkë 15 euro, pas ka gjëra të mira, kështu që do shikoj çfarë mund të blej këtu. Dhe pastaj kur shkoj në shtëpi do gatuaj drekën. Shikoj sa gjëra të bukura kia. Wow! Ka shumë gjëra të shikoj. Wow! Arrita në shtëpi, por nuk arrita t'ju tregoja se çfarë kisha bler, sepse Kiani ishte shumë aktiv
dhe sepse unë u vënova rrugës që kur u zgjua dhe sa po shkova në shtëpi e pak plotsovi 2 orashin që ishte zgjuar dhe Kiani në moshën që ka pas 2 orësh, maksimum 2 orësh e gjysmë, do prap të flej dhe bëhet një çik si shumë i paduruar kur do gjumë, si çdo fëmijë. Kështu që nuk arrita t'i tregoj asgjë, por shkova në shtëpi dhe skuqa vetëm salmonin, e skuqa me pak krip edhe piper të zi, dhe pastaj si u skuq, në fund i hodha pak gjallë dhe limon, dhe ja hidhja me luk gjallë nga tigani sipër, dhe merr një shije shumë të mirë. Ndërkohë zjeva disa patate të vogla, shumë pak i zjeva që të zbuten, dhe pasi i zjeva i kaloj në kullorsen e makaronave dhe i tund pak që të bëhen çiksi të hapura. Pastaj lyej me vaj edhe me pak piper ose erza çfarë kam. Edhe fut në furr edhe theken, bën shumë të mira si patate të pjekura. Dhe bashkë me salmonin do bëj edhe disa perime të fërguara, të skuqura. E ndonjë salcë, kështu që gjysmën e gjërave i gatova, gjysmën do i gatoj kur të kthehemi. Kianin e zuri direkt gjumi sa dola. E leva me krem mbrojtës. Do t'ja u tregoj kur të kthehem se çfarë bleva në tek dyqani drogarisë. T'ja u tregoj dhe çfarë bleva dhe si do dali gjithë gatimi. Nuk e di njerëz, por këto ditët kaq të bukura kështu, nuk e keni iden se sa po i shijoj me fëmijë. Mbase kjo më pas ka munguar. Edhe për faktin që çdo ditë është me shi, prap isha përpjekur që të dilja, dhe ta shijoja, por nuk është njësoj, se edhe kur del për xhira duhet veshësh 100 gjëra, duhet kujdesesh që djali mos laget, që ti mos lagesh. Kurse kështu ja, kemi dalë në këtë xhekën, duken prap si shtatzën. Edhe djalin i kam veshur, se kjo është çanta, i kam veshur vetëm një palë streqe dhe tutka, edhe kaq. Tani dhe pak dhe dalim nga lumi. Ora është 5, besoj deri nga ora 5:30 ku do flej, dhe në orën 5:30 do kthehemi në shtëpi. Sa doja të thoja? Në shtëpi do pres Stefanin që do vinë në orën 6. Do han dhe pastaj pastaj po mendoja që t'i vën praktik dijet e marra te kursi bebave për masazh dhe t'i bëj djalit sot një masazh që inshallah po fle më mirë se sa dje. Kjo është update-i. Papami e bukur. Shikoni, u knaqa. Wow. Qa të thu? A nuk është bukur o njerës? Shifni qa pamje. Nuk e di. Përfundimisht mua ky moti Gjermanis ma prish humorin, por ç'të bësh? Që ka disa gjëra të tjera këtu që më pëlqejnë. Por kur ka vërtet motë të bukur dhe motë të mirë, hello. Gjermania shumë e bukur. Me qënë se Kiani po më le shumë pak kohë, thasht t'ju tregoja shpejt çfarë bleva deri tani për në Shqipëri, por do dalë edhe një herë nesër që është e enjte për gjërat e fundit. Atëherë bleva një pako me bebelina që merr djali nga kjo firma e DM, Baby Love. Këto janë 42 copë për 5 euro e pak. Dhe Kianit i rinë shumë mirë dhe unë e di që ka Rosma në Shqipëri, por nuk ka DM. Kështu që më mirë t'ja marr këto, se sa pasaj të merrem në pushime me byça të skuqura apo me ndonjë alergji. Këtu ja mora në Lidl, që ta kemi për në avion. Kjo është kështu ndes dritën edhe bën figura të ndryshme me kështu ngjyra dhe besoj që do jetë shumë tërheqëse për syrin, plus që kur të rritet do ta mbaj. Kian.
Mora një nga këto letra, të cilat nuk janë të lagura, po janë letra të vajosura me vaj bajamesh dhe ne këto i përdorim kiani dhe deri tani kemi një lëkurë dhe një byç. Mora vitaminat e mia të flokëve se më kishin mbaruar, ja ku janë. Për 15 ditë kanë. Mora këtë buskuqin për motrën që ajo e ka fiksim dhe si thash nuk ka DM në Shqipëri, paska se kjo është Nix. Nuk e di. Erdha kian. Mora këtë kremin e diellit për fëmijë. Është pa parfum, është vegan dhe ka të gjitha këto gjërat këtu mbrapa. Që receta, domethënë formula është pa këtë listën këtu. Erdha. Mora këto smoothie për gjithë dhënje, domethënë jo se janë për gjithë dhënje, por kanë gjithë këto vitaminat këtu mbrapa, sepse e dim që gjithë dhënja që të krijohet qumshti do t'i tërheqë të gjitha këto minerale nga gjaku jonë, sepse qumshti krijohet nga gjaku, dhe që mos kem deficienca, blej shumë shpesh se janë të shumë të shishme dhe as janë shumë të mbi. Gjëja më kryesore që bleva njerëz është ky vaj këtu. Quhet vaj dhëmbësh dhe është nga Bahnhof Apotek, e cila e ka vendodhje në Allgäu. Dhe është, siç thash, një vaj që të masazhon faqet pak dhe mua ma ka rekomanduar shoqja ime, të cilës i dolen dhëmbët gocës para ca kohë dhe më tha është shumë i mirë. Mora dhe këtë këtu të aplikacionit të DM-it, ta shkarkoj sepse ka shumë ulje në shumë produkte që unë nuk e dija dhe pse jo mos ta kem. Kështu, gatesën pothuajse mbarova, po bëj dhe salsën, kur të jetë çdo gjë e përfunduar do t'ju tregoj. Dhe ky është përfundimi, peshk me perime, me patate dhe salcë. Peshk me perime, peshk me perime. Perime dhe fruta. Për ta mbyllur videon, gatimi doli fantastik, paçka se unë nuk përdora ndonjë recetë, thjesht çka kisha në frigorifer që të përdor gjërat që më kanë ngelur, mos të hedh shumë gjëra kur ti ke në Shqipëri, sepse për një javë mund të prishën shumë gjëra. Sot dita prapë është shumë e mirë, unë arrita që të bleja disa kapele për Kianin, kapele të ndryshme, kapele jeans, edhe t'ja kombinoj outfitet, nuk po ja u tregoj, sepse do t'i shikoni, besoj në videot që do jenë në Shqipëri. Edhe tani jam në kafe, nuk e hap do të qeset, djali po flek, kështu që nuk dua që të flas shumë. Mezi po më pritet të shkoj në Shqipëri, doja një herë që t'ja leja surprizë mamit, t'i thosha një datë tjetër dhe t'i shkoja, mirë po e di shumë mirë se sa e rëndësishme është për atë që kur shkojmë me Shtefanin, jo po të vej tapetet e reja, të vej perdet e reja, të rregulloj, të fshi, ku diqon, edhe kisha hallë se do ndiheshe në siklet. Po që se do shkoja vetë, nuk do t'i thoja. Edhe thjesht do t'ja leja djalin aty para derës edhe të bënte ndonjë reagim, mbase do ta bëj në ndonjë video tjetër, nuk do t'i tregoj, thjesht do t'i shfaqem para derës. Kam shumë emocione. Më duket sikur, nuk e di, hera e fundit që lash Shqipërinë isha 7 zën, edhe ishte shumë emocionale për mua të ikja, sepse dija që ishte hera e parë që do rria gati, nuk e di, 8-9 muaj pa qenë në Shqipëri, se gjithmonë kam shkuar çdo një muaj ose maksimum një herë në 2 muaj për të takuar mamin. Edhe ishte shumë emocionale, nuk e di pse kam qarë aq shumë, edhe tani që po shkoj me djalin, domethënë ika kur isha me djalin te parku dhe po shkoj kur e kam djalin në krah. Është shumë speciale për mua kjo hera e parë, kështu që mezi po pres. Kam pak emocione, po avioni është shumë herët, kështu që do të jemi në Shqipëri shumë herët. Uroj të na shkojë çdo gjë mirë. Edhe shihemi tani në videot që do shkojmë në Shqipëri dhe patjetër që do kemi vlogje në Shqipëri, në Pogradec, në Korçë. Ciao.